Se subjekti më i vjetër politik kosovar, nga qershori i hyri rrugës për zgjedhjet e brendshme. E nga shumica kuvendeve zgjedhore të mbajtura deri tashti, u rizgjedhën kryetaret aktual të degëve, si në Pejgji, Lampo, Dujeve, Lipjan. Kjo për një aktivist të hershëm të kësaj partije tregon për atë që nuk është qëllim reformimi i LDK-s, por diçka tjetër. Harnime, sepse zgjedhjet kanë ndodhur në mënyrë shumë formale, me më shumë me zgjedhjet njerëzve emrime të caktuara se sa me ndonjë proces të rregullt zgjedhor, në të cilën do duhet të vinte në shprehje vullneti i plotë i antarësisë. Risi nuk prat asnjë ish LDK-s që shton se divergjenca pati çdo herë pas zgjedhjeve të brendshme. Nuk shpresoj që do të ketë kuadrë të reja, respektivisht prurje të reja në kuptimin e projekteve, në kuptimin e realizimit të atyre filozofisë politike rrugëvjone apo diçka tjetër. Partia Lumir Abdigjikut po thuhet se nuk e ka bërë lidhjen e gjeneratave duke qenë edhe përjashtuese. Një parti e cila humb kontinuitetin edhe me bazën e saj, me kuadrët e vjetra, me kuadrët me përvojë, me kuadrët që kanë sakrifikuar, është a priori është dështuar. Paknaqësi të brendshme llogaritet se gjenezën e kanë të një procesi më parshëm elektoral, ku u përdoren edhe tifozë të Prishtinës. Kur bëhej ajo gara e madhe midis Sejdeut dhe Isës, në një farë mënyrë shkuan edhe bën ato protestat para Lidhjes Demokratike, para zyreve të saj dhe në një mënyrë ose tjetër, ajo formë kishte edhe presionin e vetë. Në këso frime këta nuk presnin që LDK-ja t'i bëj konkurrencë partive të tjera e t'jetë gatshme për t'a udhëhequr edhe vendin.